E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po takohemi sërish me mua Tirona Lilin këtu në kanalin Monitor TV për të komentuar një koment i cili kam bëritur në redaksin time. Natën e mbrëmshme, Alba Pollozhani na befasoi të gjithëve me një vendimin të cilin ajo e kishte marrur shpirtërisht për të vënë mbulesën. Mbulesën për ta vënë brenda një formati siç është Big Brother. Pasi u bën diskutimet e gjata, Alba në bisedë me banorët tha që unë dua që t'i tregoj publikut që njeriu transformohet, njeriu ndryshon dhe dua t'i tregoj rrugtimin e transformimit dhe nuk dua të prishin asnjë lloj video se çfarë unë kam bërë këtu në Big Brother, që jam larë në pishinë, që jam argëtuar, që jam kënaqur etj. Pasi që lajmi apo deklarata e Albës bëri një bujë të madhe nëpër median shqiptare, të gjithë dhanë mendimet e tyre, dikush dha akuza, dikush e akuzoi Albën se Alba e përdorën këtë gjën për klikime. Në këtë tematik shumë të ndjeshme, pasi që u përmend edhe natën e mbrëmshme brenda shtëpisë së Big Brotherit dhe në studio nga vet Alaudini që në këtë Big Brother do të kishte edhe një grua me shami siç është zonja Iqbal Huduti dhe në intervistat e saj zonja Iqbal Huduti ka thënë që unë do të doja të isha brenda në këtë Big Brother sepse ndoshta këto vajza do të kishin reflektuar. Në temën e mbrëmshme ajo ka lënë një koment në fakt në redaksin time duke shkruar: nuk ka të bëjë me lodhjen psikologjike, do me thënë vendimi i Albës, por ka të bëjë me ndriçimin e zemrës së saj nga një shkëndijë e Zotit. Në fakt ashtu siç Alba e shprehu që më ka ardhur një dritë, më ka mbërritur një flutur, që mua më ka dhënë non stop ndjesi që unë duheshte të vë shami. Mos harrojmë se Zoti im don dhe i përkra ata njerëz që pendohen e pastrohen. Lutja Bekare 222, ka shkruar zonja Iqbal Huduti. Ndoshta në ditët në vazhdim zonja Huduti do të mundon që të lidhet me Albën edhe ndoshta mund të na jep ndonjë detaj edhe më shumë rreth pjesës së saj shpirtërore dhe ndjesisë që Alba e ka. Unë uroj me zemër që Alba të nisën e qetë dhe pastër në këtë rrugtimin që dëshiron ta bën dhe uroj me shpirt që Zoti t'ia pranon këtë shami dhe ta bekon në jetë me të gjitha të mirat ashtu siç Alba e meriton.